Nga helmimi i agjentit të dyfish Sergej Skripal në Britani, te grushti i shtetit në Malin e Zi apo goditjet në Siri, të gjitha kanë një të përbashkët. Pas tyre thuhet se qëndron krau i armatosur inteligjencës ushtarake të Moskës që sulmon në hije. Gënjeshtra, propagandë dhe një spionazh i egër, siç e përshkruajnë mediat italiane. Kjo është mënyra se si punon njësia misterioze 29155. Ajo madje thuhet se qëndron edhe pas aktit të sabotazhit në Çeki në vitin 2014. Ku hodh në erë një depo municionesh, e çka solli në fund edhe dëbimin e 18 diplomatëve rus. 7 vjet më parë, dy persona kishin mbritur me avion nga Moska dhe ishin kthyer mbrapsht 5 ditë pas shpërtimit. Po këta njerëz mendohet se qëndrojnë pas helmimit të Skripalit dhe të BIA-s. Agjencitë e sigurisë u vunë në kërkim të Aleksandr Petrov dhe Ruslan Boshirov, por në të vërtetë bëhet fjalë për Aleksandr Mishkin dhe Anatoli Çepiga, thon raportet në shtypin e huaj, pjesëtar të shërbimit ushtarak rus GRU. Sabotazhi, sipas autoriteteve, ishte një sinjal i dërguar trafikantëve të armëve që furnizonin Ukrainën ose rebelët sirian. Njësia 29155 thuhet të jetë përfshirë edhe në tentativën për GRU shtetin në Malin e Zi, por dosja e saj është edhe më e gjerë dhe së fundi po dalin emrat e agjentëve të Moskës dhe në Holandë, Serbi e Itali.